Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ, ju jam fillimisht me disa prej titujve kryesorë. Dosja 500 faqe me prova që bënd të pandehur se Liberishën dhe dhëndrin e ti Amar Brumaltezi zbulon skemën që ndoqi ish kryeministri për të arritur privatizimin e kompleksit Partizani. Privatizimin ndaloi nga ligje dhe procedura, por gjithçka u zhbë me ndryshime ligjore. VKM të dedikuara po vendosi në funksion të gjithë aparatit shtetëror nga institucionet në varësi të ministrat. Argita dhe Jamar Brumaltezi fituan 6 milion euro në aferën Partizani, një pjesë të cilave ju kthyen Berishës në formën e shpenzimeve, por gjyqjet në ngrata me SBA dhe Britaninë e Madhe u paguan 550.000 euro. Çeçe Maltezi lëshoi gjithashtu edhe për punatin shkelzën Berishën. Instituti i Sigurimeve miraton indeksimin e pensioneve në masën 4.1%, rritja pritet të marrë vulën e qeverisë javën e ardhshme dhe hyn në fuqi më 1 tetor. Mbi 770.000 pensionistë marrin rritje, 752 lekë në qytet dhe 453 lekë në fshat. Dy persona u plagosën në vrak të malësisë së madhe për prishjet pazareve të drogës. Lulë Rakaj u arrestua pas 3 orëve nga policia Shkodrës dhe RNA. Njëri prej të plagosurve vjen të jetë në rrezik për jetën me një plumb poshtë mushkërive. Kalaja e Gjirokastrës është objekti më i vizituar në vend, duke shënuar 200.000 turistë në 8 muaj. Fluksi ka rritur ndjeshëm të ardhurat, ku për llogariten 65 milion lek të ardhura për drejtorinë e trashëgimisë. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, do të mbledh liderit e Ballkanit Perëndimor në 19 shtator në Bruksel. Report televizion mëson se takimi ka në fokus kryesor planin e rritjes, rreth 6 miliard euro dhe reformat për zgjerim. Në prag të ndeshjes me Laçin, trajneri serbi Partizani thotë se kundërshtarët janë shumë më mirë se rezultatet që ka prodhuar fusha e lojës deri tani. Për javën e 5 të Superligës të hënën do të luhet sfida Tirana Elbasani dhe Dinamo Skënderbeu.